Ndëruar shikuas, vazhdojmë tutje me ecurinë e këtij misioni. Në fakt, shpica ishte musafiri në studio, por është rubrika e tema javës, ku si zakonisht enjteve flasim, apo diskutojmë, apo bashkëbisedojmë për tema të ndryshme që janë në interes të audiencës, dëgjuesve dhe shikuesve të RTI-s, kudo që ata na shikojnë, na dëgjojnë, apo edhe na përcjellin përmes media sociale. Kështu që të njëjtë, pra, trajtojmë, diskutojmë, apo bashkëbisedojmë për tema të rëndësishme, e që sot bashkë me kolegun tim, Shpejtim Hysenin, kemi përzgjedhur një temë, roli i familjes shqiptare dikur dhe sot, sigurisht që pjesë e këtij emisioni mund të bëheni edhe ju dëgjues dhe shikues përmes adresave tashmë të njohura, përmes numrit të telefonit që do ta keni në ekran, në 046-220022, mund të shkruani edhe të telefonani, njëkohësisht edhe në Facebook tek faqja e RTI-s, mund të dërgoni mesazhe apo SMS tek rubrika dërgo mesazh apo edhe të komentoni tek njoftimi për temën e ditës së sotit. Pra si shtash me mua së bashku në këtë pjesë të tretë, çdo të njëjtë është edhe kolegu im Shpejtim Hysenin. Shpejtim, mirë se erdhe. Mirë se gjej koleg. A do dhe çysh kalove? Po edhe pa ato jo. Më shumë ti po bje më lotë se drejt për drejt po jemi shumë. Po thu që ku ti jesh drejt për drejt ti më shumë lodhi, a? Më shumë ngarkesë, ty s'ni ja bën vetë, po mirë po ja del. Po mendohemi, pra më mësysh. Të nderuar shikues, pra në 046-220022 mund të shkruani dhe të telefononi. Dhe pra ne po flasim për rolin e familjes dikur dhe sot. Sigurisht për familjes shqiptare apo kosovare. Çfarë është familja sipas jush? Familja themeli bazë i shoqërisë, dikush e mendon këtë, dikush do të ka një mendim të kundërt. Pastaj cili është roli i familjes në ruajtjen e vlerave fetare dhe kombëtare? Vlera të cilat shpeshherë pra me një farë forme ka tentativa të ndryshme për të zbehur këto vlera fetare dhe kombëtare që janë të ruajtura brez pas brezi nga të parët tanë dhe tashmë me reformat në demokraci, disi sikur ka tendenca për të zbehur këtu ose edhe pse jo për të prishur. Roli familjes në perspektivën fetare, cili është roli apo modeli jetës fakt që duhet me përcjell apo me ndjek ne dhe familjet tona, çfarë mendoni ju. Pastaj dhe roli prindërve në zhvillimin dhe edukimin e fëmijëve, jo vetëm këto pika që i përmenda unë, ka dhe sigurisht shumë pika të tjera që mund ju të bëni pjesë e këtij emisioni duke dhënë mendimet apo opinionet apo vlerësimet juaja përmes adresave që i cika më herët. Po ashtu do të flasim edhe për familjen tradicionale që shpeshherë është target i disa grupeve të caktuara në vend që çka është familja tradicionale. Kështu që pra i presim mesazhet e juaja edhe telefonatat e juaja se çfarë kuptoni me këtë temë, roli familjes shqiptare dikur dhe sot, cili ka qenë dikur roli dhe cili është roli i ditëve të sotshme dhe sapo mund t'i bëjmë ball disa frymave, nëse mund të them kështu, liberale të cilat vijnë nga vende dhe jashtë për të bërë një kohë tjetër, një çështje tjetër të familjes shqiptare, e cila siç thash, brez pas brezi ka mbrojtur vlerat fetare dhe kombëtare dhe po ashtu të parët tanë me këto, nëse mund të them me këtë fanatizëm, kanë arritë që t'i bëjmë ballë edhe shumë problemeve, sfidave që janë ballafaquar qysh në kohën se ka qenë Rankovici dhe deri në vitet 97, 98 e 99 e deri më sot, por sigurisht tashmë gjeneratët e reja ndoshta janë më të fortë si që kanë qenë të parë tanë edhe pse ndoshta nuk kanë qenë më të zgjuar, por kanë qenë më parimorë. Gjelarata që sulmuan bëhen edhe më të fort, edhe na duhet me bëhen edhe më të fort për i tyre sulmeve bashkohore, për i tyre tentativa që po e cenojnë edhe po dojnë me zbe, për mësë më shku dhe një ekstrem e thonë me zhbë, ma një familjen farën, për gjësi si familje, edhe me thajsë familjen shqiptare, për faktin se familja është ajo që e ka zanafilën njerëzimi, njerëzimi ka zanafilën për një moshullë një femrë. Edhe jemi ne ku jemi këtu sot, edhe do të vazhdoj të ekzistoj qenja njerëzore nëse ne i përmbajmë se zënafilës që themelja ka hinin. Pra jemi të krijuar nga Zoti prej një moshullë një femre, për një babë dhe një nonë, pastaj vim gjeneratët deri këto që jemi sot. Edhe ne nëse duam të vazhdojmë ekzistencën tonë këtë botë, si qenja njerëzore, por me theksë edhe ne si shqiptarë, duhet të vazhdojmë këtë institucion të shenjtë dhe të bekuar të familjes,
përmes natyrshmërisë, përmes asaj që është e zakonshme, është normale një moshë dhe një femër, pastaj fëmijët edhe zërohet rrethin në gjyshër, edhe në djalë, vajzë, motër, vlla, daj, hall, tezë, agj, e kështu me radhë. Kjo pra është ajo thelbi i pastërt i familjes. Gjithçka që tenton të jepet ka tjetër ose të tjetërsohet familja është e gabuar. Disa mund ta shohin zakonisht normale, ne jo, unë të paktën jo, nuk më po, a pranoj prizorit për jo prej qefit, dhe më në të kuptimin, dikush mund të zgjedh diçka tjetër, le të zgjedh për mua mos më cënoj të drejtën time të qenit bab, qenit nonë, qenit prind, e kështu me radhë. Unë po përmendin një rast interesant që është pak i dhimbshëm edhe para pak vitesh i nxorën pasaportet në me grua dhe me fëmijë edhe aty nuk po figuron më prindi, nuk figuron më baba nona, po figuron prindi një dhe prindi dy. Edhe kjo mboni marak, me thonë vërtetën, më shqetësoj, më brengosi, pse? Me qëfar që limitën tonë me u shbë të qenit prind. Po donë me bo prindin një dhe prindin dy, boni prindin një dhe prindin dy, po mos ma hek mu të drejten e qenit babë edhe grustime të qenit nonë. Edhe fëmijës të teme të qenit drejten e fëmijë dhe fëmijë një babë edhe një nonë. Nuk ka xepsilon, këtu në matematika nuk është e pazidur të, matematika është e qartë. Burri dhe gruja vjen fëmiju, nuk ka këto x, y, plotësisë e barabartë ose e panjohur ose e njohur. Domthonë, kjo çështje matematikisht nuk shndron. Se le mote kjo ekuacioni tjetër i të qenit njerëzores edhe normales, por mbrengosi kjo fakt, shqetësoi kjo fakt edhe besoj edhe të tjerët që kanë nxjerr dokumente së fundi, janë ballafaquar me këtë fenomen as pak të këndshëm, as pak të hishëm, po jo të drejtë, jo të barabartë, nëse për dikon po duhet me pas prind një dhe prind dy. Pse për mu mos me pas baba dhe nona. Domthon, e pas kanë hek prindin një dhe prindin dy, e pas kanë hek baba dhe nonën. A dy me hek tash edhe agjat, gjyshri, daj, tezët, halët, këtë institucionin familjarë, që është dojnë me jemru ato. Domthon, është një diçka që jo e mirë, jo e këndshme, jo e drejtë për përsëris prapë, edhe uroj që të ketë reflektimi nga ata që vendosin këtë drejtim, që të paktën me këthy, unë prapë po thamë, jo që po bajtona, po këtheje, leje të ke fundit prindin një dhe prindin dy, po këthema atë drejtën ti me thelpsore, që po më shkele, po më cënohet, ku shkruan emri babës, emri nonës, dhe të shkruet emri emri i babës, i nonës, unës i babës, i grusë, i nonës, edhe kështu me rathë, dhe më një dishka, po cënohen rënd lirit dhe të drejtët e mija, për lirit e të drejtët të tjerëve, dhe më një pakice, prof, qështë e shërë, dhe më thonë, në rrëpën e familjes shqiptare dykur dhe sëtë. Nuk është vetëm të kjo pikë që ne ju referuam si fillim të këti emisioni, pra ka dhe shumë problemet e tjera shkova që... Shkova të këmëdhim të emision, di po. Edhe që është problem shumë serios, sepse problemet tjera ndoshta disi vetë menagjohen ose mund të ndryshohen edhe mund të jenë nga vetvetyën nga familjet, pra edhe mund të ndryshoj, kurse këtë qështje po impodohen ligjeresht. Por roli familjes dykur dhe sot, pra është bëhegi dalimi madhë... Mbetët thelpsor. Mbetët thelpsor, por edhe po ndryshon shumë, për shembull nga ona edhe mënyra e jetesës, mënyra e komunikimit, mënyra e shumë sene të cilat kanë qenë dikur, sot nuk është ajo jetë ose ajo raport që ka qenë. Mirë po, thash edhe fillim që çështja e problemeve me Serbinë, që i kemi pas thuaj se tash e sa ko, pra kanë qenë shumë më parimor, për kundër e sfidave që kanë pas në aspektin ekonomik, social, e shumë probleme tjera, kanë qenë ma burra dhe ma gra, pra kanë qenë një jetë shumë sfiduese, mirë po kanë qenë shumë më parimor, ka si me ne sot që nuk në mëngon asgjë, përveç thjesht burnis, nëse më me thonë kështimisht njësa raste. Roli mbetet i njëjtë, kolegë ndërruam, si dikur si sot familja mbetet ai boshti i ekzistencës së thash qenjes njerëzore. Nëse ne dojna me vazhdu me ekzistu si qenjë njerëzore, duhet vazhdojmë jetën ashtu si që ka urnu dhe vetë Zotë i mandishme që kur ne ka kriju. Një mashkull, një femër, pasaj vazhdojnë e rjedha tjetër e familjes, me fëmijët, me pasarës e kështu më radhë. Nëse ne, nëse jo ne, po nëse dikur që ka për qëllim zhdukje në farës njerëzore në këtë botë, e ka zhjetë mënyrën më të gabuar të mundshme, mënyrën më të pandershme të mundshme, mënyrën më të padrejt të mundshme, sepse jemi nbi 8 miliard tash si qenjë njerëzore dhe është po thojë se pa mundur të zhdukemi nga kjo botë, për faktën që Zoti gjithë se cilin për nesh që e ka kriju në këtë botë, e ka kriju me atë rusku në vetë, edhe na nuk përvëndoj misionin tonë në tokë pa u haxhua jo pjesë që Zoti mandishme ka saktur për neve, po mënyra se si po rridhin gjërat, mënyra se si po cënohet e drejta e të pasurit familjes, e cënohet e drejta thelpsore të qenit babë dhe nonë, a i fëmi ka drejt me pas babë dhe nonë, a i fëmi ka drejt me pas vla e motër,
e fëmi ka dhe me pas gjysh e gjyshe. Nuk mund me dalë për një inkubatori prej kurgjohicit. Prej kurgjohicit nuk ka kurgjohic. Nuk mundet me egzistu. Edhe një qigyl lapskimik që e kam dore, që ka përgatit, që ka maru, atë kryuzën e vetë me qytë kushtimisht. Edhe fëmit, nuk mundesh me kryu për kurgjohicit. Nëse ti e kreni fëmi për kurgjohicit, ti po e mohon të drejtën thelësore një fëmis me qenë një fëmi që i ka prind të vetë, që ka kuna mi u drejtu ba, kuna mi u drejtu non. Dys gjërat më thelpsore. Nëse këto po të cënohon, edhe në emër të qëfar do kohë të arritur e bashkohore të kohës, vërtet po bëhet një punë jo e mi. Vërtet një punë jo e kënsme edhe... Familja, familjit bazë i shqyqërisë, shpesh pra... I shqyqërisë e i kombit, e i kretë globit, i kretë njëzimit. Nuk ki për të familjes, nuk ki ka del, nuk ki ka jama. Mundesh me shpik, mundesh me tentu me shpik, diçka tjetër çfarë ti po do me shpik, ama nuk mundesh me ik prej asaj bazës. Nuk mundesh me ik, është e natyrshme, është plan program i përgatitur aq mirë, aq përkryesa, sado që na dalim me duam me dal për tikti program, na vesh mundam me dal në sarnish, thotë popullë, po jo me ndresh diçka, jo me përmirësu diçka, jo me kur gjë më bëu përveç se më shkatrua. Nuk mundesh me ik ti. Modelet që po i ndjekim ndonjëherë tek të tjera, tek të huaj, tek familje të cilat në një farë formë janë të shpërtalluara, të shturëra, po prapë se prapë disi, sikur edhe dim që ne, pra ne dim që ata kanë keq, ose janë në rrugë gabume, disi sikur se rinia, gjenerotet e reja, po lakmojnë tek ato familje, familje të atrit, të sportit që nuk kemi kundër ku gjami, por në kuptimin që si ata për më vojtjet e në tyre, me shumë shkurëzime me në pak viteve, me ndamje, me probleme me atërës po kemi familje, mos po kemi familje. E o tjeshtë një familje shpërtaluar që shofëmi, pra ka një vajzë me dikan tjetër, ka një djallë me dikan tjetër, proceset gjysore, e shumë probleme tja cilat fatkesisht të rinjët po i lakmojnë jetet e tyre, ose familje që ata të paktën për e që ullë ashtë. Qështja është të tjeshtë, kolegë ndërëm, nëse e mush që të gotë për të normales me ujë ka me u dërthë, a i ujë dërthë ka me shkaktu probleme. Në më si dërës për të të zakonshme, së për të asoj që është normales, ki me dalë me shkaktu dëmë. Edhe institucioni familjes është të përcaktuar qartë. Dë gjinit këndër ta sjedhen botë gjinit tjera me rathë. Ta është pak problem është ato që a vinë djema vajza, a vajza djema, po të përzime është qështë i tjetër, por nuk mundet marë gjallë vajz. Në mujna me bo dreshnihone për të lakia nga më të ndryshme, po si të dalin për të e ati udhëzimit. Ne kemi shumë qartë, një kastofon ma të thjesht mund që me e blenë, një televizor ma të thjesht mund që mos të i blenë, këto televizorët të rinë. Nëse ti nuk e ndjek udhëzusin, nëse ti nuk e ndjek manualin, mund është me ndjek atë televizor, që ka punë ti? Përveç që dëmë tove materialisht, e humbën një mundësi me shiju botën e asaj që ofron një televizor. Në mërë me ma një shemë ma thjesht mund që. Me u këthit të profesionia me mësim dhënësit, nëse ti delë përdej kurikullit, nëse ti delë përdej planeve djetore, mëjore, ditore që i ki para përgadit. Dikun kemi ahush, dikun kemi dalë për të tjerit, kemi adhonë shpatit, dikun gjithë në problem. Përmbaja sa që është shkruar, përmbaja sa që është mbi gjitha hynorë dhe si e tjilë është e pagabushme, se gjithka që është shkruar nga njerëzit, është destinuar tjetë ndodhen me gabimin, sepse i begabushëm më të vërë që Zotin madhnishëm, edhe ne duhet me u përmbajt atyre që janë që shëndoshme, që janë të natyrshme, që vetë hynorja i ka cërtu për neve, sepse të kevonë jemi kriesa ti edhe ajë nuk knaqët me shkaterimi tuar, për kondra zi. Neve në ka cërtu me jetu, ndërshë me jetu si njerësme edhe kështu me zhvillu jetë deri sa ka shkru me jetu njërzimi. Në 046-220-022 mundi me shkru SMS, apo me dërgu SMS dhe një kësisht edhe me telefonu me qenë pjesë e këti emisionin dhe kësaj teme që përflasëm i bashkë me profën, kështu ne e pëquajem këtë në studio, roli familje shqiptare dykur dhe sëtë, do t'jemi pra edhe disa minuta apo ko zbashku me juve për të diskutuar për këtë qështje. Prof, kjo është problem kryesor, qështja e ligjit të martesave të njajta. E dim që si problem është shumë rëndësishëm për shëshërin tonë e cila, por kjo familje tona kanë probleme dhe tjera. Pra nuk është tek gjithë këtë problem, për mënej se ka njerës cilë ndosha s'kanë besim, për mënej nuk janë shumë fetarë të kapën mas fesë, ose ndoshta mund t'jene edhe ateista, apo kanë bindjet e tjera fetare, por të qështja e martesave të njëtja e në kontur, por për ndjekin pasaj disa modelet të tjera, që ne si shoqëri, për shembull, e dimi që kemi qenë familje të mëdha me 20 veta, me 30 veta, ku se sot, pra, mund është me qenë, do është familje më madhe me 3-4 veta, dhe ato dire sa fëmijët... Se dash ma shumë se 5, këshyrin si diçka jashtë zakonshme, këshyrin si diçka jo normale, ka qyshte... Arsyet janë, nuk pëllindin fëmijë shumë, për shak se nuk janë mundësit ekonomike.
në fakt të gjithë ne kemi, po mëndaj, po las për vetë, po për ty, kemi linë një kohë, kur kanë qenë kohët më të vështira, po imi rritë për marak. Edhe... Pikrisht e kemi përmendur javën e kaluar në emisionin tonë, për çështje, pikrisht çështje ekonomike, dhe kemi thonë që nër 5000 kur marrëm me i pasat të arxhivtë dhe kanë jetu për mashallah, jo me kushtet e sotit ekonomike, po kanë jetu më njerëzisë se që po jetohet sot. Do mos sot po i kemi të gjitha ato të mira materiale, por na mungon ajo më kryesore, por na mungon ajo pasuria jonë shpirtërore. Zoti ka caktuar gjithë secilin banesh me rrezikun e vet. Tashmë na duhet mja bë mundin. Tash sa pja bëj mundin ndershëm apo jo, ajo po varet krejt për nesh. Domthon, neve po na mungon ai vullneti baze, vullneti kryesor që ne me jetu, me ekzistu dhe me vdek ndershëm, me vdek moralshëm, me vdek sa më halal e mushëm që është, që thot populli, kështu në gjuhën popullore. Po megjithatë, Kjo frika na e dim si për ka vjen. Ajo frika që mos bëni shumë se ju vdesin uria, ju asë në iksen, ajo i kemi edhe jetit kuranore që Zoti mandishë më thëtë, mos e bëtë një fëmitu nga frika, se na e kemi cektu rëske, për gjithë se cilë periur, sepse diçka e tilë ka ndodhë. Tash në nështë ta nuk pëmbyzim, po nuk pëllindim farë. Në më një diçka një ekstrem që po në bënë, ma shumë kemi premtime, prej ati që ne ka kërru se ne do të kudesim për juve, se sa prej ati që ne kërsnon njeve se keni me dekurije, dhe mëhon, në ma shumë pututmi, se sa që po kemi shpres. Tash, a është munges e besimit, a është munges e orientimit, ose keqet e vërtimit, ose atyre që me ose pa doqe, pa në ofrohë neve në publik, diçka jo e mirë po ndodhë, edhe po ngorojmë pastaj na me nisë dhe me limin e familjës, dhe mëhon, prej vetë planifikimit familjar, ne kam bo si diçka të madhe, si diçka të jashtëzakonshme, ti mas pari duhet me bo planifikimin. Tash me nisë mi bo planifikimet, na veç jesmi të bo planifikime, se gjithmonë dalë me minus. Po për me një rast interesant që lidhet tek pjesa ekonomike, kam dëgju për vetë ekonomistë, thonë, pak ekonomistë shkolluar janë biznesmen. Sa ta e qesin lapë, sa e qesin kalemin e dalin gjithmonë minus. Këta tjerë që ju shkrepin, hinë, ose i bëndo llogari, thjesht e paraprake dhe dhezin, po. Tash mi aqit kalemin gjithë se cilës me pike me prezi, po që duhet. Po jo mi bo për llogaritë të gabim, me pritë taj e pjesa që, po, tash mi anis punës, ose mes mi anis punën siqë se nësa nuk di, se nuk ja dalë, se nuk mësojnë, ose ishme hinë punë kërë. Pas në shkollë që ishme shku, në shkollë nëse kishme marë, trauma me për shkollës ku ka, po kalej, s'kish një shku në shkollë, po na e nisi me shumë vëndet shkollën, ta na e prishmi pa katë njetën gjatë rukëtimit tonë, se e nisi me shkollën mare mirë, me qef klasën e pare, 2, 3, 4, nështë 8, 5, ta na e nisi me na hivjet janë qef, dhe e nisi me muhalit për të normalus, edhe dalmi kolosekët, në mund kjo është e që neve dhëtë me në brengos. Familja tradicionale shpesh është si cak i sulmeve, nëse mund me thonë, ose debateve, edhe në media dhe me gjërë se qëka është familje tradicionale. Pra ta është këto temat e reja që cilat janë fut në shoshnin tonë, sigur po e kontestojnë familjen tradicionale që dikur ka qenë, që që thashe fillim, pra me vlera, me gjitha tipat që ka një familje ka pas. Për pas asaj krizës ekonomike që ka qenë ku atil, për ndryshe, tjerët kanë qenë regull. Që shëfti familje tradicionale? Pak rast të brenda ime dim që kanë vdek njerës për mungesë të sushimit, për uris, pak rast të njohën që kanë dhe. Nështë nuk ka që s'kanë vdek, po në mund kemi mbjetu me buke langë, me buke speca, me veç me buke thot, me krype, me qeqere, kemi mbjetu dhe nuk u konë kur problem me egzistenca jonë. Në mund, mirë po, familja fatkesisht sot posulmohet nga mënyrat më të ndryshme, më të mundshme, edhe ajo po është kryesore mbjellë e Afrikës. Edhe të mbjellë e Afrikës është problemi kryesor. Në mund, nuk kemi atë besimin dhe është të fort, që ndryshme, si dikur që Zoti ma ka falë, Zoti kodjeset për tonë, asot, nështë ta popu besoj me kretët të pjesë, po e vëm pikpytjen, pikrish atë që nuk duhet me vëm pikpytjen, atë rëskon, që po përmend një gjithmonë, sepse gjithë se cili prej nesh, me qasën që do Zoti me dhonë ymën dhe me u kriju, që prej embrionit e tutje, ka me e pasë caktu më ato që ka me hongër, ka me pijë dhe veç ka me vazhdu jetën e ti dhe caj. Në mërë që kjo njëve ndështë të përnamëngon, ose të kërsnum prej, gjithmo po thonë prej, pa i përrashtu ndështë edhe një pjesë të medjave që pëllu një rol jo të mirë, absolutisht në teren, po mbjellin frikë të tepruar. Unë e po që jam për atë pjesë, në dhëtë me bo men gjithmonë, para sa me vepru diqka dhe përfshirë dhe themelimin e familjes, jo veç me hi që është në lidhje martësore dhe me dalë fëmija pa shalë, po jo bashkë edhe me utut me u martu, jo bashkë edhe me utut me bo fëmija, edhe bashkë me utut me lonë pasardës, se na këtë kena qef me lonë emën, me lonë bjemën, me lonë diqka pas neshë.
dhe më në punojmë me përfitu të tjerë për saj, me pas dobi për saj, qështë të tjerë kanë punu për neve që ne po kemi dobi për tyre, që gjatë letëzimit, që gjatë dëgjimit të ligjëratave të ndryshme, apo atyre farë tregimeve të ndryshme që kanë artë në brez pa brezi, ka pjese popullore, mirë po... Rrezik jo i vogël, rrezik jo i vogël e kjo cenimi i familjes fatkeqësisht, për faktin se po sulmohemi të gjitha anët, ne që po duam të jemi familjar, ne që po duam të jemi prind. Unë s'po pajtona me ato që më më heke drejta, thash që më shpëllim të misionit, e drejta të qenit bab, aset të qenit non, po doni dishka tjetër, unoni ju kohë përhara juve, po ju edhe mua, mi po mu s'ma cenoni drejtën time. Shkruje, prapo këtjena asaj të pare, shkruje prindin një dhe prindin dy, po lem mu t'jem edhe në baba, edhe lejat grund në tjetë nona, dhe letjet motre, letjet lao, si cilin në tjetë gjyshe, letjet në vendin e vetë, më kjo është ajo baza, kjo është ajo tradicionalja, që neve në ka pështu si kom, edhe ka më në vazhdu me në pështu si kom, nëse kemi qëllim me pështu si kom, nëse kemi qëllim pas disa, nëse dhe i trajo, që në ravit është mësë me egzistu, më atërë vazhdojmë këtë trendin dë dalë të fare, me thonë në një fjalë, të kësaj të familje, sepse familje ndryshën nuk ka, familje të zakonshme, familje normalë ndryshën nuk ka. Në mund me mendu dikush ndryshe, po në ta mendojnë aj ose ajo, po nuk dilet për te kornizave, nuk dilet. Që kjo është familje. Po, prokë të familjet tradicionale, pra kanë qenë më shumë, po mënoj më kalablak, 10, 15, 20, 30, që shëtashe në vëllim, dhe ka një tukejt, mini shtëpi, mini kolëm, por mini farforme, dykut i është po pa drejtësi, përshka këse dykush ka punu, dhe i kanë boj 20 veta të cilët kanë e një shpjën dhe kanë plishnu në kajera dhe Vene pa ven. Qështu kënë koha, po pa uje, pa bukë, pa veshje, pa malë, s'ka me të kërkosh. Ta është në bashkik, qëtu në bashkallak, që të përpëli, dikush po që përnon ma shumë, pa punu s'me të kërkoshit, po dikush e ka një farë mjeshtëri, e din me punu pak edhe mu lodhë shumë. Në mërë, ka diçka t'ilë, po me që thatë, aja nuk në dimonë në zhbërjen e familjës. Në shetë, në mendin që ndohën vëllëzët që kanë qenë bashkë, se cili bëhet më i zotit si tjetëri. Se cili pra ndërtoj një shtëpit mirë dhe thjesht, i banja të lej planifikimi që përmeni ti. Por, pra, i shbë patrësi përshak se aji në fakt në atë ku, kush ka qenë në grybet, asë i ka morë gratë shumica për tyre, shumë pa ka pas që i ka morë familjen në grybet, pra ka qenë largë grus, largë nanës, largë babas, largë fëmijës, edhe është dorë të punu në shë 20 vjetë, 30 vjetë për me bajt familje. Por ka qenë, pra atyre ka qenë jeta, është dëgju baba, ose është dëgju nona, dhe dhe se ka vendosë prindi me i da, për nëshë, nështë 40-50 vjetë u plakë në faktaj, edhe thëmija ti ju kanë bërë për mjë da, në gjuhën e poplit, edhe kanë jetë bashkë për shakë se e kanë guë prindin. Në ka që sëtë, si pas ligjeve që i kemi, dhe më thonë momentin që i ba 18 vjetë, edhe pse fetarisht ashtu është, është moment që piqet fetaresh, kurse me ligje 18 vite, mund me dalë në banesë vetë dhe forë dhe qysu, kurse nuk ka atë gajlë, nëse mund me thonë kushtë me shpër familje. Ti me dalë pas pare, dilë dhe për 18 vjetë, dhe që a ki mundësi me dalë, a je të përnu dhe, ose a ka kushtë ma. A mos përruat, a je numëri i madhë i familje, me pas taj. Kër është dëgju baba, po edhe nona, kër është dëgju, kërën dëgju, prendi në konë punë pak ma mirë. Njeve për në dogë që po dim pak më shumë, më në kërës mëna me ditë më shumë se prind tonë. Asë të mitë tonë nuk mëni me ditë më shumë se na. Pse? Se njeve në pjek vetë jetë, njeve në mësën vetë jetë, dhe mësimi më i mirë i jo një është jetë a jonë. Dhe mund ato përvojët, ato svidët, ato balafacimet, ato përpjekët, a i mund, a i sakrificë, gjithë ato djerës që i bojmë na për fëmi tonët që i kam bojmë prind tonë për neve, nuk mund me në bojmë neve matë meqëm se prindet tonë dhe thmitet tonë matë meqëm se na. Kjo është për te logikës, për te normalës, është një absurd në veti, po që neve gjithmonë në mashtan kjo pjesë. Nuk është rasisht aja thonja, shu i babë se ti zdinë kur gjë. I baba, që i baba, ku t'ka bojmë ty të meqëm ti me ditë, me thonë babës shu i që zdinë kur gjë. Nuk ka babë që i mëson fëmin me thonë shu i babë se zdinë kur gjë. Për kundrazi, baba edhe nona, pa u përjashtu, japën gjithçka për fëmi i vetë edhe janë vetë, të vetë me të prind janë, unë përsele shpesht, të vetë me të prind janë që nuk ngopër me suksesin e fëmis. Do mërë me pas sa më naltë, prindit gjithmonë ka qatë me më rrithë mija dhe sa më naltë. Njëjtë, po e thome dhe për këti aspektit mësim dhënësit, profesionit mësim dhënësit, ku jo me dhe vetë. Edhe ne mësim dhënësit nuk ngopemi, sa më shumë që i shumë në dhënësit tanë që i dalin kuadrën, sa më shumë gëzojme dhe përfitujme për asë pjesës e jemi pjesë, jemi pjesë ati rukëtimit të atyre në dhënësme.
Edhe fëmijët janë pjesë e rrugëtimit të atyre prindërve. Tash nuk mundesh me dalë ti më imagjin se më thon, unë i bëna 18 vjet apo do në banesë. Ani dil veç aki komë dal. Kush më tablet çet banesë ti? Ndjesë gruaja, kerri, shkolla, ajo ajo ketë të kushtojnë pastaj. Ku është ajo? Mirë, më pas na kushtet më dal fëmia ton moshën 18 vjeçare në banesë, po si kemi kushtet. Pastaj është na jemi të njëjtë edhe për atë pjesën konservative për Ballkan, sidomos në Shqipëri ne jemi më shumë të lidhur me zvetë. Kemi qef me hi, me dal, mu kujdes, me nda halë, me nda derte, me nda edhe gzime, edhe një me bashkë, se ta është i bonat të me vjetë, bonat pasë në terme edhe o krymë. Disa tradita, disa dite që se kanë popi tjerë. I kemi përgjithsi të mirë. Po, përgjithsi të mirë, për shambull që po i këthena asaj pjesës të pamës, kur dikosh në vdes në familje, edhe jemi në të kulmen e mërzis që ato ditë në vinë shumë njerës, në harrojmë atë pjesë të resat mërzin tonë, edhe kjo është pjesë në vlerë e jonja. Dikur ka qenë me muaj, sepse larkësia, mungesa mjetëve të transportit e ka bëtë vetën, ka shku të zvëglu, ka ra dikur një avdet, dikur 30, dikur 10, dikur heq. Valoj, kjo të mashtë, jo, absolutisht e këngjme. Se është një ndimje se madhe për familjen. Po që shu atë i kjidhim që do ditë, tash nëse nuk ki njerës të të ngosh, po nëse nuk kjidha ta pak ma të gjonë që vitë ngoshlojnë tyje, t'jabin fjallë të mirë, të gëzojnë tyje, të bojnë me qenë maj fort, maj durushëm, në të kuptime që na ketë këna me dek në ditë, edhe që është këna në këtë botë, këtë zotë i këna më të fi prapë, dashtëm, qëto fjallë ngushlu se është e mirë, bënë ma të shëndrushëm, bënë ma të fort, tash edhe qëto nëse na mungoj neve, që të ditë mërzis, atër qëka pa jetë për neve. Kur gjithë vetë, unës dhja këmë përmenë në të kalume, po është fjallë që në të kalurën në të varfrin tonë, në të kulmin tonë në varfris, kur dikujt për atyne për i dy kijeve që i ka pas një familje që konë gëgjë, zëngjerë më gërë me pas kuaj ose kije, kur njëni për tyne kanë gërë, besa ose jo, kanë qelë edhe të pame, kanë shku njështë e kanë bëja, kanë gushlu, edhe kushtë ka mujtë, ka vonë pare, që aj me blenë një ka tjetër, sepse ato e ka pas mbjetis, ka livru, ka vlacit, ka bërë, këtë dhe ka krymë që të bunë. E sot larkësoj me vdekni që një nëzore, një familjarë, edhe ti me shtinë dhe e sot dhe në kësha me shku me fletë lirisht, po të hashpijat, më ndonë shpijat, se të jeshe vendin zbrast, të hybë një mërzi, dashtë, besove, të hybë një mërzi, dhe ki qef dikush me të thoni fjallë të mirë, me nguni një ngushlim, një shprejës, e jetë a vazhdonë, ta është edhe nëse na dalmi për te i kësaj normalis dhe dalmi në sërnisht, jo në Evropë, edhe për te Evropës, edhe ta jo në qenë një njërzurë, po edhe ta kanë shku tuftuf që shtupi, kanë do vlera që i rrujnë të vetat pak me fanatizm, a mëna këna marë torë mrapsht, në Evropë, këna metë asë në Evropë, asë në Amerikës, në qanë këna metë dikon, të në të ndetë, kjo... Po ashtu profë, dikur ka qenë me familje, pra janë njohër njerëzit me familje, për shumë familja Gashi, familja Filan Fistekot, familje edhe në numërin antarve, por edhe me pasuri. Ma ta që kanë pasë. Po dhe me emët mirë. Po dhe me mirë, edhe ku kanë lypë nuse, se kanë banë nuse, pra kanë qenë familje me emër. Sot dhe s'ko familje me emër, vetëm individualisht dhëtë me njohë personi, më shakë se familje të janë zvoglu dhe ma askush nuk po nganë mas pasuris që ka qenë edukoshme. Po mëndaj, to ka bëjtësi e blektorie këtë sene, ta është ma shumë në... Pjesë e pasuris dikur nuk konë me osiguru që qika jo të përshkomi në vend që nuk hek për buke për ujtë pak, nuk hek për veshe për mathe, sepse pasuri, po në këptimin janë zingina, kanë pasuri dhe nuk më hek fëmi ju jemë, sot s'kam përfitu kur gjë prejse e pasuris. Ajo qik vërsa është dorsh me mundu ma shumë, ju bëjtë buka gatve, me e përgatit dhe kretë, mirë po e ka ditë që në mund vërfni e madhe o konë ekonomikisht, po pasuri e madhe o konë shpirtnore, në mund të kjo pjesë të pjeca shpirtnore se e këna shku të e zbraz, këna shku të e zbe, edhe kjo për në kushton pasaj se spëdim ku më kap, po i lëmë rojt, po kap me ndega, më ndega thjetë bre, ato fletat i qonë era edhe na jesmi kërkun, jesmi pa pjesën bazë, edhe mon familje është ajo që, aj trungë është, familje është trungë, nëse në qatë trungë nuk e ujisim, nëse qatë trungë nuk e mirë mbajmë, nëse qatë trungë nuk e ruj me fanatizmin matë matë mund shumë, s'ka fryte mo. Nuk ka, as hije nuk ka, se frytin pema nuk jep frytin gjithë vitit. Po që të frytin që jep, në kohën e periudën e vetë që i ka t'i irunë edhe u shqesh me të dhe në periudën në ashme. Që kjo është familje, pa ka shumë nëse mund jam e përkofizu. Po du të me rujt, që të rungu du të me rujt. Nëse du më zidhe, nëse du më vazhdimësi tjetët, du të me rujt. Ta na me vazhdu me mjellë ato, me vazhdu një pip tjetër, një fidan tjetër, me ushtu familje, mu bo e madhe, mu zgjerë u dhe me pas fritim për kësej familjes edhe të tjerët, me pas rrethi ngush, me pas suqëria, me pas kombe, shteti, krejt. Me që jemi ka fundi, prof, sfidat e familjes ditëve të sotme. A pra, ty shëtash që dykur ki pas familje të më dha, edhe ki full me kre plakon,
me një person ke folë dhe i marrë vesh për çdo problem që ka mujt me lind ose ka qenë në atë familje. Kurse sot mund të marr vesh me vllahun e madh, por duhet me fol prapë me vllahun tjetër, sepse secili pra është vendimarrës në një çështje të caktuar ose në hisin e përbashkët që e kanë. Madje do të më pyet ndoshta edhe një fëmijë të vogël të një moshë minore për shkak se ashtu është arsyeta. Kjo është një sfidë e re që për shembull ndonjëherë thotë prindi në këtë rast e njoh me si prind mirë me babën ose nënën ose vëllezër, por e shoh me që një fëmijë i tij pra të mund të pasë shembë ndoshta në shkollë është jashtëzakonisht i paprekshëm në kuptimin se çështë është e mundur këy me dalë pjesë e familje. Kurse dikur kur kanë thonë është rregull, rregull është. Sot pra s'mundesh me i referu që familja është e mirë, e ndeshme apo fetare ose ku dione, por jo dhe fëmia apo djali apo vajza. Mora po vjen puna dhe më vet gratë. Po vjen grua për këtë një familje për një fisit tjetër të mos kesh kuptuar për ty në feministëve edhe këtë në qikave dhe kushon të farë edhe që për në këshyurin edhe nëse në shohë vendit e sociale kurdëkov që na për përreshtuim gjeni femrore për krejtë saj punës për kontrazi. Çdo femër si jallë një jetë, është edhe vetëm femër që si jallë një qenje njerëzore, po bëhet e dhemshme kur për në me vendosin gratë mes vllaznive, se lemë vllaznia, se vllaznia dinë më marrë vesh, ata dinë që kanë fitu me djerë, se dinë cilë është pjesa vetë, dinë cilë është hisja vetë, edhe aty mund me pas mos marrveshje, mund me pas mos pajtimje, në rastet të rralla mund të me pas në konflikt vogël, por megjithatë atë në vllazën janë ndalë pini barkut nonës, janë gjakë edhe mirën vesh në fund. Domthonë kjo nuk është pjesë problemi, sepse kudo ku diskutohet, kudo ku miren mendimet e tjerëve, edhe në çdo familje ku prindi i pyet edhe pyet edhe gruan e vet, e pyet po edhe i pyet edhe fëmit se si të pleqnohet një diçka, si të merrni një vendim i drejtë dhe i durr, aty mund të jepë me gabuar që zakonisht e vogël, nëse s'ka mundësi me gabuar fare, mundësi me gabuar që zakonisht e vogël, sepse shumë mendime janë më të arsyeshme, janë më ke mundësi me gjetë një mes më të pëlqyer, një mes më të planuar, për të planuar edhe marr deri tek zgjidhja e durr për një çështje të caktuar. Por nëse ti merr një mendim krynë vetën, se ti thu ngul kënë ato që unë jam i zotë i shpisë edhe nuk ka ndryshe me bo, nërsa tjerë të bojnë hatri i respektit në dejteje dhe asaj ati autoritetet që e kanë, po ti mundesh me kongabim për taj edhe me bo përshmon që ti shkaktar po e pësojnë edhe tjerë, dhe mund këtë dritim mirë që është bo një reform deri në soazat lirurë, deri në soazat asajt kulturës, po plesht e menë që dikur nuk ka marrë vendimi krynë veti. Plaku me i menë që me i mirë i mund që me plishnari i mund që unë e di që ka rastë të shumëta që kanë konsultuar dhe grunë, sepse gruja është konsideru si pjesë të lëpsore e familjes, anë nështë se kanë botë madhe haptës, se kena pasat pjesën bornore që kena rujtë, po me gjitha dhe kanë konsultu grunë, qysh e shefti kështë të thotë, qysh e kishim zhidhë kështë të thotë, amo gruja konë të mund bornore o konë, ka bo zhidhë dur, ka bo ofertën matë mirë të mundshme, që qështë e mo zhidhë me faqe barësi, edhe do më nuk u përjashtu gruja si pjesë e familjes, si institucion që ka jashtëzakonisht vendin e vetë merituar brenda familjes në përgjithësi, familjes muslimane, shqiptarëve, tek ne që jemi, po ashtu do më nuk u përjashtu si vendim marrëse, anë pse fjalën e fundit e ka thonë burri, çish bëjmë na burrat sot, gjithmonë thonë po, anë pse anë sot fjala jonë e fundit, po thonë më kryzona, fjala jonë është e fundit, apo më rëndësinë më thon po, domthonë krejt varet prej atij edukimit bazë, kolegë nderuam, për çdo familje. A ki bazën, a ki pasë dikon që ka qenë i frëqëm, ka qenë i shëndosh në gjithë shka që ka porba familjen, ti kime të rëshëgu di shka pjesë e familjes, me pa tjetër. E tash një sitjanis me ga dika ka nuk duhet, dhe mon e prish lozën, e prish atë farë harmonin, e prish atë farë pjesën e bazë të familjes tonde. Dhe mon, dhëtë me ne, dhëtë me qëndru besnik asaj që është e shëndosh, asaj që është e ndërshme, asaj që është vërtet, vazhduese e asaj tjetërës. Nështë është problem që nuk është më kontroli qysh ka qenë i prindrë vetë, nuk është ndaj nesh. Pra kontroli i prindit sa ndaj fëmijës nuk është do thëtë i përgjithshëm edhe çdo herë. Pra është i kofizum, i limitum, edhe pasaj ke për nxirat problemin që djali filan fistekut po bën këtë, ose është i padëgjushëm, ose sille probleme tja cilat mund mi sille në publik, në shkollë, apo në gjaminja, apo dhe të shëshri në rrëth, e kështë në rrëth. Kjo po që po ndikon, ta ja pjesa kontrolën, në nuk duhet me kështë kuptu këtë pjesë, sepse ajo është një bikqyrje gjithmonë pozitive, që është në vazhdimësi, sepse në prindi gjithmonë këdesit për më të mirën për shmine vetë, edhe aje dhe ajo bashkë nuk kanë qefë që e marë të tonë me u laku për diçka jo të mirë, jo të këndshme, edhe në mësojnë gjithmonë për marë për mirë, edhe për marë për mirë mësojmë edhe në shkollë, në shkollë nuk i mësojmë fëmit me shahë.
po as besoj që as në shtëpi nuk i mësojnë fëmijët me shah, po ja që e nin kanë një herë kanë të shamet dikon edhe pastaj veç për fat keq përcillet më shumë se sa një këshillë mirë që i jep prindi fëmijës vet edhe ne mësimdhënës që e bëjmë me fëmijët që japim mësim në baza ditore. Megjithatë unë prapë po them të ajo ajo pjesë që nëse ne kemi familje të ndosh, nëse ne kemi familjen që vërtet është që thot popullë kthimi ka kim, lëmë të shqiptohet e kjo pjesë, ne pastaj jemi për më të fortë, për më të qëndrueshëm edhe kena me vazhdu me qëndru stoikisht edhe më të fortë bile me u bë para çdo dallje, para çdo sfide, para çdo sulmi që na bëhet. Edhe dashtëm s'dashtëm, nëse dojmë me mbrojt qenësinë tonë, nëse dojmë me mbrojt qenjen tonë njerëzore, duhet me vazhdu me mbrojt edhe të drejtën e familjes. Na duhet me vazhdu me këngu në ato që ne kemi drejt të themelojmë të krijojmë familje, kemi drejt më konë babë, kemi drejt më konë nonë, kemi drejt me pas fëmi, a i fëmi është e drejt thelpsore e ti dhe saj me pas një babë dhe një nonë, edhe gjithçka që del për të iksaj, del për të normalës. Në shumë e tjesh farën. Faleminderit shumë që ishe pjesë e këtij emisioni dhe paka shumë i japëm disa mendime për këtë temë të rëndësishme për këtë gjeneratë dhe sigurisht edhe për gjeneratat e ardhshme. Shumë prekse, shumë të ndjeshme, po shpresoj që sa do pak kemi bënë diçka të vogël për këtë çështje të madhe, për këtë dëbrim të madh, jo vetëm tonën, por të gjithë neve edhe dash Zoti që këto sulme, këto cenime, këto tentime që më bëhen për të zhvlerësu, për të cenu, për të larkohet, për të zhbë konceptin e familjes të mos kenë sukses, sepse u morën vesh, ajo që është familja është baba, nona, fëmijët, gjyshrit e kështu me radhë. Jo tjetër, nuk s'ka tjetër zgjidhje. Faleminderit shumë. Kënaqësi dhe nderi, do të bëjmë takime me temat të radhës të jetën ardhshme. Alo, se kena minun për javën ardhshme. E kemi të hapur ofertën, mund të shkruajnë shikuesit, mund të shkruajnë në Facebook, mund të shkruajnë në numër të telefonit, mund të propozojnë temat ose temat që do ta diskutojmë bashkë. Çfarë tash u dashur mund të bëjnë, po të bëjnë edhe ata pjesëmarrëse këto tema, qoftë me të shkruar, qoftë me telefonata, pungurojnë nuk e di pse, pungurojnë me të qenë pjesëmarrës në tema të tilla, na mund të komunikojmë me ta në mënyrë anonime, nuk është dhe pa tjetër me editivumë me hemer, po mirë më konë ata pjesë e këti debati, mirë më konë pjesë e këtyre bisedave, sepse sa më shumë mendime, marim atë shka është më mira, më vleshme e mundshme. Të ndruar me që të rëtërisë dhe të emisionit 104.1, kaqë për sot, takohemi nesër, dhe atëherë, mosë ndruar në kanalin. Thank you.